duke kalojm te kolegu Xhecil, shkojmë, nuk e di, normalisht vijon të jetë Xhecil. Apo ke shkuar në Pogradec, Xhecil, apo je në Korçë, nuk e di, ku je? Normalisht edhe pse mendja ime ka shkuar në të gjithë qarkun, por në fizik jam në Maliqë, aty ku vazhdon ende në fakt të numërohet njësia administrative Pojanit. Kryebashkiaku më jetë gjatë në Republikën e Shqipërisë, po mund në shtëpinë vet Alfred Gegen, duke në fakt një situatë vështirë në Pojan, por me sa duket edhe në Pojan Gëzim Topçiu po kryeson me më tepër se 200 vota pikërisht në këtë njësi, ndërkohë që mbi 500 vota duke i marrë total ato. Gjithashtu, dua të specifikoj në të gjithë qarkun, përveç Bashkisë së Pushtetit, të cilën e lë më një an sepse ka përfunduar i përket tani më Pali Kolevskit në mandatin e dytë të Partisë Socialiste. Në të pesë bashkitë të tjera ku po vijon procesi i numërimit të votave, në të pesta prej tyre Partia Socialiste me kryebashkiakët momental është duke kryesuar. Gara më e fortë duket në bashkinë e Devollit, aty ku mbi 300 vota është duke për ta specifikuar edhe më qartë, mbi 300 vota po është duke në avantazh Eduard Duro përballë Elvis Ajderli. Ka fituar njësinë administrative të Progrit për të bërë një krahasim sepse e di që thimi të pëlqejnë edhe historitë. Në 2021 dhe 2019 ishte pikërisht njësia administrative e Progrit e cila favorizonte pikërisht Partinë Demokratike dhe kandidatët e opozitës, ndërkohë që pikërisht në këtë njësi duket se ka dalë mirë Eduard Duro, momentalisht janë duke u numëruar kutit e qytetit, plus 300 vota pikërisht Devolli në IPS-s, ndërkohë që edhe në Pogradec Zihnito Lozhina ka 1535 vota, ndërkohë që Ilir Xhakolli ka 2572 vota, një diferencë prej 992 votash momentalisht edhe Ilir Xhakolli, ish deputeti, kryetari momental i Bashkisë së Pogradecit, me sa duket ka një diferencë të madhe për sa i përket pikërisht kandidatit Zihnito Lozhina, një nga themeluesit e parë të Partisë Demokratike në degën e Pogradecit, ndërkohë që më të lehtë duket se ka punën Erioni Saj, aktori Erioni Saj, i cili mandatin e dytë e ka shtrënguar fort duke kapur deri në këto momente 2136 vota, ndërkohë që Etem Lumani vetëm 1000 vota dhe mbi plus 1100 vota në Kolonjë. Kjo është situata momentale, deri në këtë moment fatmirësisht nuk ka asnjë lloj incidenti. Vijon procesi i numërimit normalisht, ndërkohë që pritet që bashkia e dytë pas Pushtetit, e cila do të përfundojë procesin e numërimit, të jetë bashkia e Kolonjës dhe pikërisht aty ku un jam stacionuar momentalisht në Rrëmbec, pritet që të jetë bashkia e fundit e cila do të numërojë votat e fundit për sa i përket qarkut Korçës. Okej, okay, Xhecil Shkëmbi, shumë faleminderit për këtë raportim nga Maliqi.